Ora, miq, përshëndetje sërish, jemi rikthyer në studio, do të jemi së bashku për të ndarë një diskutim shumë interesant. Fakt, shpeshherë ne mendojmë se flasim vetëm nëpërmjet tingujve, pra nëpërmjet të zërit, nëpërmjet folmes, pra kjo që po bëjmë unë tani, por në qoftë se shikojmë, shpeshherë bëjmë edhe veprime, çka do të thotë se flasim edhe me gjuhën e trupit. Është shumë interesante të kuptohet se si flasim nëpërmjet gjuhës së trupit dhe si përcjellim mesazhet dhe si na lexohen mesazhet. Për këtë do të diskutojmë me një mikë të emisionit ton, vjen gjithmonë me kënaqësi dhe unë e pres gjithmonë me kënaqësi, është Edona Bilali e cila është me ne. Mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se erdhe. Në fakt çfarë do të thotë gjuha e trupit, se në shpeshherë ne e përdorim, por ndoshta nuk është se e kuptojmë tamam se çfarë bëjmë realisht me gjestet tona, me veprimet tona. Në fakt ti e nisë shumë mirë tek pjesa që vetëm një pjesë shumë e vogël është ajo çfarë flasim. Më shumë se sa 50% është e rëndësishme mënyra se si dukemi kur i themi gjërat, intonacioni që përdorim gjatë të folurës dhe 7% është ajo çfarë themi në të vërtetë. Duke pas këto të dhëna përpara, atëherë është shumë e rëndësishme që ne tregohemi shumë të kujdesshëm për mënyrën se si flasim, intonacionin, kordat e zërit dhe mënyrën se si gestikulojmë kur flasim. Gjuha e trupit është e rëndësishme në çdo sferë të jetës. Është e rëndësishme në punë, është e rëndësishme në shoqëri, është e rëndësishme në një takim biznesit, në një intervistë pune. Kudo. Ka një diskutim në fakt po e bisedonim përpara, megjithatë do të presim pak edhe ta ilustrojmë para se shkojmë te ajo që kanë gjallur debat, në fakt, kjo puna e gjesteve nga kryetari i bashkisë Tiranës. Megjithatë, më bërë shumë përshtypje, sepse po mundohesha të gërmoja rreth gjuhës e trupit, më pëlqeu shumë ideja se si mund të reagojmë ne në intervistë pune, fjala vjen, në përmjet, pra çfarë duhet kemi kujdes, se mos përcjellim mesajë në përmjet gjuhës e trupit. Në fakt, vetëm mënyra se si duhet sillemi në një intervistë pune është një mision vete, por unë shkurtimisht po them disa gjërat që janë ABC-ja e gjuhës së trupit. Nis me pjesën që duart nuk duhet të jenë të djersitura. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse impakti që lën tek intervistuesi është negativ. Mënyra e shtrëngimit të duarve, që ilustrimet nëpër librat dhe nëpër studimet për gjuhën e trupit jepen gjithmonë me Vladimir Putin, sepse ai është mjeshtri i gjuhës së trupit nga të gjithë personazhet publike botërore. Dora nuk duhet të jepet as me shputën e ekspozuar, as pjesën sipër, duhet të jepet drejt, sepse në momentin që dorën e jep kështu, tregon dominancë, në momentin që jep kështu, është nënshtrim. Kështu që duhet të jetë drejt. Tjetër element i rëndësishëm është sa fort e shtrëngon dorën. Ne shohim në jetën e përditshme këtë pjesën e shtrëngimit duarve, ka raste që masi shtrëngojmë dorën me dikën, automatikisht na vjen normale me masazhu, sepse na shkaktoj një dhimje forca e përdorur, por unë e sugjeroj sidomos edhe për femrat të evitojnë edhe ekstremin tjetër, që është kjo dhënja dorës stil princeshe që uajon, duhet të jetë diçka e ndërmjetme, pra as krejt. Qëfar nën kupton kjo edhe në dorës shumë nga femra? Qëfar të regon? Qa mesajji për cilë? Cili është synimi që dënë me dhanë, është fakti të qenërit një femër e brisht, e cila ka nevoj për përkujdesje. Edhe në dorës pra në këtë stil. Me gjitha të në i farmënyre të besohet, pa e quaj këshu fjallën e këshu. Ka nevoj për diçka më shumë, sa thjesht një shtengim dore. E vërtet. Unë do sugjeroja gjithmonë këte mesatarën, pra një gjatë që të regonë korekci dhe aqë, sepse shtërngimi i duarve në vetë vete është bërë pikrisht për me shtërngu dorën dhe me vazhdu më te i bisedën. Në momentin që ullet kandidati për intervistën e punës, është shumë të rëndësishme janë sytë. Dhe ka një shprejhje që thëtë sytë i të regojnë gjitha. Është e vërtet, sytë janë gjë e më rëndësishme në gjuhën e trupit. Gjose intervistusi është duke folë dhe ne paprit mas rotullojmë sytë, është një shenjë edhe munges etike dhe respekti ka shi personit që ke përbalë, por janë edhe disa pik të ullura në intervistën e punës. Ne nuk i kushtojmë rëndësi, sepse mendojmë që
mjafton që unë jam i kualifikuar për vendin e punës, por faktet po tregojnë dhe statistikat edhe për Shqipërinë po tregojnë që si rekrutimet, ashtu dhe largimet nga puna, po bëhen më shumë për arsye që nuk kanë lidhje me aftësitë teknike të kandidatit ose punonjësit, sesa për sjelljen dhe mënyrën e komunikimit. Kështu që duke pas këto statistika përpara, është shumë e rëndësishme që ne t'i dedikojmë rëndësinë e duhur dhe gjuhës trupit edhe komunikimit. Një element tjetër që është shumë i rëndësishëm për shembull, është mos parit në një pikë fikse boshe, pra nga dritarja. Unë vetë kam bërë shumë intervista punë, këtë pikturës do thoja tani, unë kam ca piktura vetë bukra, mendoj. Po sepse ju rekrutori njerëz për punë, ndesheni përditë me gjithë këto shembuj që po flasin. Këtë pikturave më bën shumë çudi, sepse kandidatët i shohin shumë, edhe unë nuk mundem me të them kështu me zot lart, janë shumë të bukura. Pikasës janë. Por e rëndësishme është kontakti sy më sy me njeriun që ke përballë, me intervistusin. Kur them kontakti sy më sy, e rëndësishme edhe këtu është mos me kalu tek ekstremi tjetër, është mos t'ia ngulësh syt. Por shikohet, ulen syt, shikohet pra, marr një shikim i cili është on and off. E rëndësishme përveç pjesës së syve, janë duart. Duart janë elementi i dytë më i rëndësishëm. Në momentin që ne majmë disa sjellje me gjuhë trupit, siç është kjo, që kjo është kur je introvert, njëri i mbyllur, ose je në siklet, ose në rastin kur e kombinuar fytyra me gjuhën e trupit janë tregojnë kur nuk jam dakord, është qëndrim i mbyllur. Nuk je dakord. duart duhet rrinë gjithmonë të hapura. Këtë e them tek këshillja jap dhe kolegëve në fakultet, edhe njerëzve në biznes, edhe mundësisht, domethënë edhe në shoqëri, sa më shumë gjuha e trupit, këtë domethënë sepse ka saktësi dhe pasaktësi edhe në këtë fushë studimi, por për duart e hapura nuk ka negocim. Është e thënë dhe e shkruar e zeza në bardh që informacioni duhet përcillet nga brendësia jon tek njeriu që po flet. Atëherë është e rëndësishme që duart të jenë të hapura dhe të ekspozuara. Jo më kot të gjithë liderat botëror i ndjekin këtë shembull. Nuk është as pak një rastësi. Ndoshta i nënshtron kurseve speciale për të qenë deri këtë pikë. Në fakt, është e vërtetë që i nënshtrohen kurseve. Babai i fushës së studimit të gjuhës së trupit është Alan Pease dhe në një artikull që po lexoja para disa kohësh, rastësisht sepse gjatë fushës së studimit ne kena marrë kush i thot pra, kush e ka bërë këtë shkencë nga ana teorike dhe kush janë rastet praktike që përdoren masivisht. Është Putin, çifti Clinton, së fundi presidenti Obama. Dhe lexova që Putin ishte në njerëzit jo rastisht pra që gestikulon më shumë. Putin kishte bërë një trajnim që në 91-shin me Alan Pease dhe vazhdimisht e thriste në Moskë për me bërë trajnime për gjuhën e trupit. Dhe të gjitha shenjat janë të mësuara. Po si ka mundësi që ju duhen kaq shumë shenjat e trupit politikanëve, njerëzve të mëdhej pushtetit? Atëherë, e marrim nga marrim si shembull kryetarin e bashkisë. Ka nevojë të përcjellin mesazhet apo mendojnë se ashtu tregohen më autoritar duke vepruar jo gjithmonë nëpërmjet të tingullit? Unë do i përgjigjem nëpërmjet shembullit të kryetarit të bashkisë. Nëse Zoti Veliaj bën një veprim të mirë gjatë ditës së tij të punës, sa njerëz e marrin vesh? Do ta marrin vesh asistentja, nuk e njoh edhe stafin nga afër që ka Zoti Veliaj. Në një telefon, në një televizor që gjithmonë është e ndjek nga pas, por impakti në jetën tonë private është shumë herë më i vogël sesa po të ishim publike këto veprime që ne bëjmë. Atëherë, cila është zgjidhja? Këto veprime që ne i bëjmë ose nuk i bëjmë, për hir të kenërit publik, duhet të demonstrojmë që ne i bëjmë. Edhe klasike, si në fushatat elektorale që edhe këtu e kemi diskutuar, është e rëndësishme që disa target grupe, si që janë fëmijët, të moshuarit, njerëzit me aftësi të veçanta, njerëzit që nuk kanë përkujdesje nga familja, pra shtëpia e foshnjës, azili i pleqshve, nuk është rastësi që të gjithë politikanët i gjejmë fatkeqësisht vetëm për festa, prezent në këto institucione dhe duke bërë foto me grupet marginalizuara. Ndodh shumë herë më shpesh në fushata elektorale
por ndodhë dhe një jetën e përdiqme. Atëherë, si do t'i japim ne mesajët ndryshe vetëse në përmjet fotografive? Në fakt shumë interesantë, se ndërkohë që përshpjegonim rastin e Eveliet, janë të pakten në 3-4 raste që është evidentuar, pikërisht momenti kur Eveliet, duke filluar që nga qëndrimi i thjesht i Obamas, pra që është ky, që e ka përdorë. Kjo ka qenë, po të kërkosh foton zyrtare të Obamas, del kjo me këtë qëndrimin kështu. Nuk ka qenë rasti që edhe Zoti Veliaj e ka përdorë, edhe unë vetë kur kam kryu blogun për me të regu një sjallje profesionale dhe imajin e studuar në body language, kam egzaksisht një jetën pozë. Ta shi, a është kjo e gabuar apo jo? Kjo është totalisht lënë vend për interpretim nga gjithë një ndjekësit e Zotit Veliaj, të Zotit Obama, sepse mesajji që dëndë për cilët në këtë rast është burri i shtetit, por që është dhe konfident, por me atë buzqeshjen, jo qeshjen, të regon edhe që është mitësor. Pra, t'jep mesajin, unë jam dhe miku jotë, po unë jam këtu për të punuar. Sigurisht. Një element që mund bën shumë përshtypje, përveç se Zoti Veliaj vishet në mënyrë shumë profesionale, dhe këtë do doja ta, dhe me tha një epi se cilit hakun, dhe është shumë për t'u vlerësuar, sepse jep një mesaj shumë pozitiv. Edhe për kodin e veshjes, që në Shqipëri ka shumë vënd për diskutim, aji është i pari që jep një mesaj se si duhet të vishet një person në administratë publike. Unë do të veqoja mëngët, nuk është, prapë edhe kjo është element mediatik, sepse kodi veshjes është personal. Normal. Po gjithësi, kur je në i farë pozicioni pak publik zyrtar, sigurisht nuk është më krejt personal, është për cilë edhe mesaj, ledzohet, kuptohet, interpretohet. Edhe rasti i Zotit Veliaj është jep një shramo pozitiv në këndvështrimin tim. Qëfar është mediatike në veshjen e ti, është shpërvjelja e mëngëve. Sepse ai vërtet ka një sfidë shumë të madhe për para. Është jana. Si do të atërëgojnë këtë përvecë me punë dhe me fakte, por që ato do duan muaj të tërë për të arritur, në përmjet një fotoje e cila godet dhe ka një impact të me një hershëm dhe shumë të shpesh shumë masiv. Në fakt, shumë interesante dhe shumë drejtë kjo që thoni, sepse nëse kandidatit i Ideal Kosova tha që tani duhet përveshur mëngët, po e tha me fjalë dhe nuk i përveshi në i foto mëngët, Veliaj e bëri këtë kundërtën, nuk e tha, thjesht dolin foto me mëngët përveshura dhe u interpretua më drejt ajo që u përcon me foton, sësa me linguistiken e Zotit Kosova. Sepse ne vetë themi gjithmonë që jo me të thënë, por me të bërë, edhe ishte fiks rasti. A i ka shumë foto me mëngë të shpërvjelura, edhe është pikrisht mesajji që donë me dhanë për Tiranën. Kemi shpërvjel mëngët, hajtë t'i futemi punës. Përgjësi edhe gjaketen preferon të pra, në disa momente t'a heqë dhe t'jetë vetëm t'mishën kolarë, që edhe kjo të regon pra që është në aktivitet. Në punë, e si, për sepse kur e heqëm në gjaketen, kur jena duke ba ose një aktivitet fizik ose mendor i cili nuk është në ritmin normal. Tjetër element në këto krahasimet ndërmjet Obamas dhe Zotit Veliaj, janë së fundi, po shifja fotot e të gatuarit për njerëzit që nuk e kanë mundësi. Së fundi u ban një aktivitet nga Bashkia e Tiranës, dhe fotot ishin shumë të ngjashme ndërmjet Zotit Veliaj dhe Presidentit Obama. Mirë po, edhe kjo në fund të fundit, edhe ka foto dhe të ngjashme që ndoshta më vonë dhe mund t'i tregojmë, dhe me fëmijët të përdorë, edhe kjo është tamam faktermin që i duhur të përdorurit të fëmijëve për elemente marketingo. Të dy, dhe jo vetëm këto dy personazhe publike, por shumica e personazheve publike i përdorin fëmijët. Pse? Është shumë e rëndësishme ndjeshmëria të testuarit në audiencë, ndjeshmëria e personazheve publike ndaj grupeve të caktuara. Një njëri që është i dashur me fëmijët, automatikisht është më i butë, do t'jetë ma i kujdesshëm, më i dashur, do t'jetë më i dashur me fëmijët, do t'jetë më i dashur për Tiranën. E njëjta gjë është me të moshuarit, se shkojnë në azilin e pledgjve. Pikrisht për me të regu që ne kujdesemi për këtët moshuarin, do kujdesemi për gjithë moshën e trejt, do kujdesemi për gjithë Tiranën. Kështu që gjitha këto janë mesajet të nën... Ka kuptuar shumë mirë, Zoti Veliaj, këto? Mu më vjen shumë mirë që i ka kuptuar. Puna është a reflektohen realisht kështu? Ne do të... Pra ndaj është ajo pjesa që këtë pëthoja që në një foto e ke të me njëherë shumë impaktin, por në fund të fundit, për mënyrën se si janë strukturuar zgjedhjet, a mjaftojnë fotot.
Përgjigja është e prerë që nuk mjaftojnë, qose nuk është të shoqëruar me punë reale mrapa, dhe është ajo që ne gjojmë random, fasada. Qose është vetëm fasada, edhe vetë duke ndaj tani unë kufizohem të flasë vetëm për gjuhën e trupit. Gjuha e trupit vërtet është e mësuar dhe mund të mësohet dhe unë vetë e instruktoj, e praktikoj dhe vetë, por gjuha e trupit nuk mund të përvetësohet 100%. Kjo sepse elemente si djersitja, pulitja e shpeshtë e syve, ky kapërcimi i kur je në siklet, këto nuk mundesh me i kontrollu. Prandaj gjuha e trupit të tradhton. Pra ne jemi gjithmonë vetvetja, edhe Zoti Veliaj, pavarësisht impostimit për një foto, është vetvetja e tij që ka këtë sjellje. E njëjta gjë dhe për Zotin Obama, e njëjta gjë për Putinin e kështu me radhë. Me radhë. Mund pa të bërë shumë përshtypje një foto e Zotit Berisha se që ti marrim gjithë personazhet publike. Në kohën që sa po kishte filluar të përdorë të rrjetet sociale, kishte një foto në zyrën e ti. Dhe po shifja gjithë elementet e zyrës. Me një herë, të nesër mënë, se unë i testoj shumë këtoj, i nga cmoj miqët edhe po i pysja e pat foto në qavut re, me një herë. Pra, kur eshe foto në cili është elementi parë. Dhe po thonin gjërat që kishin gjetur në, pra orendit të zyrës. Gjërat caktura, pra një libër, një kështu, një ashtu. Atë foton e madhe që ka foton me Shqiprin po autoktonus. Të gjitha këto pra, elemente janë të vendosura enkas. A është kjo një gjë e keqe? Për mendimin tim nuk është një gjë e keqe, sepse edhe nëse japim mesazhe pozitive, një herë të impostuar, dy herë të impostuar, automatikisht diçka do ngeli brenda nesh. Është e njëjta gjë, është diskutuar shumë e shumë për njerëzit këto adopto një qerdhe, adopto një familje, ndimo një njeri nevoj fundjava ndryshe që ishte një nisëm shumë për të përgëzuar. Diskutoj vetëm e pjesën që janë show, janë fasad, nuk zgjidhe problemi duke ndimu 3 njerës, 5 njerës e tjerë e tjerë. Unë jam shumë kunder dhe gjej rastin, dhe me thënë, dhe ta them, sepse më në për rritët sociale po bëhet nami duke dhanë mesajet negative për këto qështje që në fakt janë për të promovu edhe për të shtyrë, edhe nëse është mediatike. A janë 5 njerëz që po jetojnë më mirë falë këti show? Unë shtohen dhe 5 njerëz tjerë, 5 të tjerë, 5 i bën një kompani X, sepse kishte një tjetër propagandë, pse duhet jenë me logo. Po duhet jenë që shkeme të me logo, sepse ai do ta prom... Ai po jepa të kontribut, pëse mos ta marrin mbrapsht feedbackon. Dhe shumë mirë, a bërë një familje të lumtur, po e bërë kështu një kompani, një njeri, se jo. Pak shkon kjo. Në fakt është shumë interesante se po flasim me që i përmendëm. Zoti Rama, çfarë gjuhë trupi ka? Me që e kemi kryeministër? Po, e kemi kryeministër dhe është personazh. Sepse është njëri me shumë gjeste, me shumë fol me trupin. Shumë gestikulativ Zoti Rama dhe është mendoj në personazhet më komplekse të për gjuhën e trupit. Zoti Veliaj, unë e kam e simpatizoj shumë, sepse shumë i thjesht, dhe me thanë, vazhdon në kuadrin, është pasus i Zotit Obama, i Zotit Putin, pra janë njërës që japin atë mesaj që duan të japin. Dhe u ka dhënë garanci suksesi një mënyrë tjilë, sepse tani po flasim për Obama dhe për Putin, nuk po flasim për Pinochetin në Kili. Zoti Rama ka realisht gjuhën e trupit më komplekset mundshme, sepse a i ka një aftësi që disa njërës të tjerë publik nuk e kanë. Të treguarit me gjuhë trupi, krejt të anasjelte në asaj qëfar po ndjenë ose qëfar po mendonë. Realisht duhet të jesh ekspert për të kuptu në të vërtet qëfar dëshiron të thotë Zoti Rama në përmjet pozave që bënë. Unë vetë, personalisht, mund të them që shumë pak nga fotot e Zotit Rama, që e ndjek pikrisht për të njëjtë në arsye, kam arritur të deshifroj në të vërtet që mund të ketë qenë duke menduar, ose qëfar ka dashur të shprej në përmjet fotove të caktuara. Enigëm për mund ngellet ajo e papagallit, sepse ka pavarësisht se ka pas interpretime nga më të ndryshmet, prap jam e çuditur dhe posë në gjova vet nga interpretime nga Zoti Rama, nuk do të besoj asë një nga alternativat që qarkullojnë rrëth rrotu. Ju, me që jeni njose dhe e ledzoni mirë këtë gjë, si të ta kuptonit pa u ndikuar nga asnjë nga këto interpretime që janë bërë rastit papagallit? Tani, mu i pari, mendim që merdi sa po pash... Duke pas parasysh edhe në kohën në cilën ndodhe, pra, sepse ishte një kohë kur opozita po e nga cmonë të shumë, po mund të ketë një interpretime edhe në këtë. Unë fakt, kur e pash, e mendova, thash,
pse papagalli, çfarë personifikon në të vërtetë, në vetvete papagalli? Është tip, është personifikimi i shpëndit i cili vetëm flet. Po flet, por papagalli nuk ka aftësi intelektuale përpunuese. Pra një njeri flet dhe papagalli përsërit. Pra jo vetëm që është ka dy mesazhe brenda. E para është që flasin pafund, por e dyta është që flasin bosh, sepse ka të folur e të folur. Kështu që mendoj që ishte një mesazh dedikuar krahut opozitar. Sigurisht. Mandaj në pjesa që edhe papagalli ishte i veçantë dhe shumë e ngjyrë në vetvete, për mendimin tim pasqyronte edhe brëndësinë e Zotit Rama. Pra, lapsat me ngjyra, veshjet me ngjyra, etj. Fasadat e pallateve me ngjyra, etj. Është realisht ajo ka, siç e ka personalitetin me shumë... Pikturat e ti, po ashtu... Shumë që pikturat janë një enigmë në vete, po duke mos i përkit botës së artit, nuk prononcohen fare. Nuk e interpretojmë gjë. Fare, nuk e marrë, nuk do hyja kur në këtë pjesë. Por, tregon edhe multidimensionet që ka Zoti Rama, ashtu si që edhe në punën e ti njifet për shumë dimensionet, njajtë njëjë ka transmitu edhe me gjuhë trupit dhe në vërmjet fotove. Një në Durrës më ka pëlqyer në veçanti, që mendoj që ishte në fotot më autentike dhe pozat më realiste të Zotit Rama, sepse në të vërtet, nga informacioni më afër që unë kam, është që fotografët nuk i fotografojnë këto personazhe publike vetëm kur janë në aksion, pra vetëm kur këto janë në djeni që po fotografohen, për marrin dhe foto rastore. Dhe fotot rastore janë më kolaj për të daluar në gjuhë trupi, sësa fotot e impostuar. Kështu që në fotot që Zoti Rama është i kapur pa mëndje, ato për mendimin personal timin, janë fotot të cilat japin akoma më shumë mesaje, por janë për të bërë edhe këto tjera, të foto janë për Papagallin duhet bërë, Charlie Hebdo duhet bërë, etjerë, kështu që është për të bërë të gjithë puzzle-in. Ta përmbyllim edhe me Zotin Meta, apo nuk ka shumë? Zotin Meta është pak... Zoti Meta, për shembull, ka ndryshimin ndërmjet gjithë personazheve të tjera publike, faktin që ai nuk është prezant në rrjetet sociale. E ka komentuar dhe vetë, nuk e di nëse në 2015, për pak ditë edhe në 2016, është një vendim i zgjuar ose jo, por fakti që pikët dhe elektorati i partisë që ai përfaqëson po rritet, tregon që edhe pa median sociale, ai e del, sepse ka zgjedhur një strategji tjetër. Mendoj që Zoti Meta, në këndvështrimin tim, i afrohet pak Zotit Nano, vetëm në një, të të asërë pëse, se mund të ketë njërës simpatizant të njënjës personajës e tjetërë dhe thonë që lidhje kanë ato të dy, por të asërëjmë me njërë. Zoti Meta përdor ironin, në një mënyrë shumë të këndshme dhe përdor gjithmonë buzëqeshjen. Buzëqeshja është një element që përdoret nga shumë lider botëror. Si dhe dashuria ka dhe si... Dhe slogani i ti është... Aqë sa mund të duke, dhe me thanë, në formë shakaje e tjerë, ajo nga një, ka dhe një interpretim shumë të errët, sepse jep mesajin që pavarësisht se këtu mund të bjerë një bomba atomike në sallën në kuvendit, ne do të vazhdojmë punën tonë. Kjo është pjesa e errët, por në qëse gjërat që ato po përgatisin janë të mira, atëherë po, me qëtësi dhe dëshuri. Zoti Meta ka impostim për shumë për kostumin blu, po e ka sqaruar dhe vetë, edhe mu si shumë shqiptarve tjerë, na bën të përshtypje, dalloj qartësisht nuk ishte njëjti kostum, edhe nuk mendojmë që Zoti Meta kishte probleme në atë kohë për të pas një kostum në garderob. Nuk kishte mundësi edhe i tjetër. Pikërisht. Një, dy qill. Por gjuha e trupit është shumë e thjesht, edhe e Zotit Meta. Është e thjesht, por e pa përpunuar. Dhe me thanë, ato mesaje që i jep, a i jep. Unë e shof në filmimet më shumë, sepse në rrjetet sociale nuk e kena mundësin me njek, por në rastin e intervistave rastësore, sepse ato që janë të përgatitura në studio, është shumë vështirë për me marrë mesazhe reale. Unë shofë kur gazetarët e ndjekin nga pas për të me marrë përgjigje nga Zoti Meta, ai është gjithmonë shumë i kujdesshëm dhe po të vëshërej me kujdes, asë njëherë nuk i përgjigjet pytjeve të gazetarëve, je përgjigje, po nuk i përgjigjet pytjeve, që është
në fakt është postulati çdo politikani. Edhe stilin e Zotit Berisha është pak a shumë kjo. Gjithashtu. Por jep mesazh domethënë të drejtë për drejtë. Edhe shmangjet i ka shumë të zbutura, edhe për çastin e gazetarëve është fiks elegante, me stil. Jo brutale siç kena edhe personazhet e tjera publike që ndaj gazetarëve kanë sjellje ndoshta edhe do ta citoja realisht të pasjellshme dhe jo etike. Tani me që i hym gjithve na ngeli vetëm kryetari i opozitës, dhe ai ka një duket pak si aristokratike me mënyra se si ai synon të imponohet nëpërmjet veshjes, mënyra se si përcillet pranë publik. Ja, për shembull kamera e kapi që sa po përmendë zoti Basha, unë menjëherë hoqa më dhe mora një fërmarrje sepse edhe ja po shpërvjet dhe mëngët, kjo tregon siklet. Për faktin që zoti Basha nga gjuha e trupit është akoma në opinionin tim, në fillesat e veta. Duket, në fakt. Ka një impostim pothuajse të njëjtë. Është, dhe më thënë, në që se mendoj që ka një njëri konsulencë për gjuhë trupit dhe do të marri urgent, ajo është zoti Basha. Zoti Basha, me njëherë, të duhet konsulencë. Zoti Basha ka një kandidatur e cila është shumë për të vlerësuar. Pra, është i mirë arsimuar, ka punu në vend në punet me ndërkombëtar, me organizata dhe projekte shumë të mëdha, kështu që nga ana e kandidaturës në dosje, është një kandidatur shumë e mirë për një kryetar opozite ose ndoshta për një kryeministër potencial. Por, mbetemi te pjesa populiste. Pse akoma njerëzit që simpatizojnë të djathën, janë të dyzuar ndërmjet liderit të vjetër dhe liderit që po vjen? Së fundi ishte kë rasti i protestave me përpunën e vezëve dhe kishte shumë batuta disa që edhe unë i gjeta gazmore, për faktin që ai u ngjirr. A ka një gjë negative në këtë? Personalisht mendoj që jo, sepse përkundrazi, pavarësisht se disa njerëz morën mesazhin që a nuk kujdeset dot për zërin e tij. Po tregon se edhe që po e përcjell me edhe tregon që e ndjen. Sa herë është ngjyrë Berisha? Po kjo është fiksa jo ndjesia. Berisha ngjire i pas 88.000 tingjesh. Po Berisha sa vite kishte në politikë dhe experience. Po plus që ka edhe këtë tjetërën që Berisha si falet. I vura duhet kështu dhe do interpretohet si mbyllje tani. Mendoj që zoti Basha ka të njëjtin impostim për shumë emocione. Dhe kjo është e gabuar, sepse njerëzit është gjithashtu e provuar që njerëzit që transmetojnë emocionet të ndryshme në mënyra të ndryshme janë më të hapur dhe të mirë pranuar publikisht. Ndërkohë që zoti Basha mund të ketë 2-3 emocione të ngjashme me të njëjtën impostim trupor. Kështu që mirë, okay. Gestikuloni më shumë do të ishte një këshill për këshill. Absolutisht. Në fakt edhe ata që e këshillojnë, ata që janë afër do ta kenë më shumë vëmendje këtë pjesë, mos mendojnë vetëm për fjalën se tham, që në fillim që fjala nuk mjafton pos u përcoll ashtu siç duhet. Ja të marrim gjuhës. Në fakt që po nëpres, fiks me çë përmende. Fjala dhe krahasim me gjuhën e trupit. Marrim një rast konkret. Nxjerr një foto zoti Basha në Facebook dhe bashklidhur me foton ka gjithë fjalimin që ka mbajtur. Po të marrësh 100 persona. Do të shoh. Që kanë komentuar në lidhje. Asnjëri s'e ka lexuar fjalimin, por ka interpretuar foton. Kjo është dhe arsyeja pse disa deputetë të Kuvendit të Shqipërisë po përdorin fotot për me thith, le të themi, publikun simpatizues të tyre, që të paktën të jetë një mënyrë që me shku drejt fundit edhe për me lexu edhe fjalimin se në fund fundit janë aty për me lënë mesazhet të cilat duhet i përcjellë nëpërmjet zërit, jo vetëm nëpërmjet gjuhës së trupit. Pra gjuha e trupit nuk duhet mbetet vetëm gjuhë trupi. Ky është mesazhi i fundit që absolutisht. Megjithatë kisha edhe diçka tjetër për njerëzit publik, se po flasim për politikanët. Ka një ose në punë, ka një po themi një numër rregullash, fjala vjen në njerëzit që dalin në ekran. Pa a rrezikojmë ne të përcjellim pa pasur ndoshta konsulencën e duhur, pa pasur vëmendjen e duhur ndaj kësaj gjuhe, ne shpeshherë gabojmë ose përcjellim gjëra që ndoshta as vetë nuk kemi synim ti përcjellim. Më vjen për prezantuesit e emisioneve nuk kam fol kurrë dhe më vjen shumë mirë që e solle si pjesë. Po,
jap njësoj si gjithë personazhet e tjera publike, sepse ne jena publike një herë po, një herë jo, një herë ndoshta, ndërkohë që jeni çdo ditë publik. Absolutisht. Edhe është detyra juaj është për me kenë publik. Unë ndjek shumë emisione nga më të ndryshmet dhe sigurisht që gjuha trupit që përdorni ju si prezantues jep më një herë impakt tek shikuesit. Për faktin dhe krijon simpati ose antipati. Antipati. Është domethënë këtu nuk ka një gjë dhe thjesht kalon pra si një ndër kanalet Kjo është rreziku pastaj që vuani gjithë televizionin se nëse nuk përcjell asgjë, atëherë automatikisht do të kalohet kanali pa u ndaluar fare. Ne kena pasur rastin në gazetarinë shqiptare që disa prezantues janë treguar më ekspresiv se sa duhet. Dhe kena raste konkrete që janë diskutuar me muaj të tërë. Një tjetër rast që mua ka bërë përshtypje dhe nuk po e citoj me televizion me emër konkret, por ishte rasti kur nuk është zoti i pari që po përmendja, po e them, ishte opinioni zoti Fevzio, që u përfol shumë gjatë për gestin që bëri. Por do përmendja edhe raste të tjera, të cilët nuk janë, domethënë, i afrohen shumë nivelit të gabimit të bërë, për faktin që mënyra se si i ndërprehet fjala një të ftuari. Unë jam shumë dakord nëse do të isha në pozitën tuaj, që kur i ftuari, pra nuk pushon së folur ose po e çon emisionin drejt një drejtimi që nuk intereson, nuk është pjesë e programit. Por duhet gjetë gjithmonë mënyra e duhur. Ne jena publik dhe në 2015-ën për me dhanë shembuj veç se të demokracisë, të lirisë, të fjalës, të çdo gjë të mundshme pozitive dhe një dhunë verbale e përdorur nga një drejtues emisioni jep veç se mesazhet gabuara dhe na çon veç se mrapa, sepse nëse ne në shtëpi shohim këtë shembull, unë shkoj në shtëpi dhe hap televizorin për të relaksuar, për me pa një gjë që ditën time të punës ta përmirësoj. Ama nëse unë dëgjoj dhunë verbale, sidomos të emisionet e darkës, kur ka shumë të ftuar dhe këtë nuk, akoma nuk kam arritur ta kuptoj pse ka kaq shumë të ftuar, se nuk flet asnjëri. Po më shumë sherr pra? Po pra, po ky sherri nuk e kuptoj dhe ka shikueshmëri, se po mos kishte. Është problemi. Disa njerëz që flasin njëkohësisht që ndërpresin njëri tjetrin. Ne kemi dhënë mesazhin e kundërt të qytetarëve, pra që jo domosdoshmërisht vetëm sherri duhet parë, edhe një bisedë e qetë, një komunikim normal, një qoftë edhe me pak fjalë. Mund pa të bërë, është një nër emisionet që më ka bërë më shumë për shtypje, sepse unë jam edhe shumë aktiviste dhe pro pjesës e femrave për fuqizimin e rolit tyre në shoqëri, ishte një emision që u bë për femrat, edhe ishën të ftuara vetëm femra. A i ka qenë në emisionet që ule dhe e kam parë disa herë me dëshirë shumë të madhe, që mu cili ishte nivelli përfaqësimit ton në shoqërinë civile, nuk qava në fund të emisionit, por isha aq e mërzitur, sepse në fund fundit, emisioni ishte edhe më keq se sa kur në studio ishin të ftuar meshkujt. Vetëm flisnin ndërprer njëra tjetrën, akuza dhe personale. Sa po prisja të bëja një akuzë feministe, po jam shumë objektive në gjykim. Por mendoj që sidomos kur jena në ambiente publike duhet me dhanë vetë se mesaje qetësiet, sepse këto pastaj ngelen në të pavetdishme në gjithë elektoratit në rastin politik, por edhe të simpatizantëve dhe ndjekësve në rastin e personazhe publik, por jo politik. Pozitivitet është shumë e rëndësishme, të përcjellim pozitivitet, paktën siç e shoh unë në këndvështrimin edhe duke dëgjuar atë që shpjeguat shumë bukur dhe shumë qartë. Pra, sa më shumë pozitivitet përcjellim edhe tek qytetarët, sigurisht që ata që ndjekin bëhen edhe më pozitiv. Kjo do të ishte besoj e mirë. Do të vazhdonim shumë, kam përshtypjen se kemi shumë për të thënë. Megjithatë unë falenderoj shumë, është vërtet gjithmonë kënaqësia aq më tepër që folim për një gjë kaq të këndshme sot dhe morëm kaq shumë gjëra të këndshme si shpjegim nga ana juaj. Faleminderit. Faleminderit ju. Gëzuar. Gëzuar dhe mbarësisht ndoshta takohemi në 2016 dhe nuk kemi mundësi më në 2015. Faleminderit Edona Bilalit, e cila ishte me ne. Pas pak do të relaksohemi krejtësisht në kuptimin edhe të bisedës, do të flasim për fëmijët, për një kompeticion e fëmijësh që janë vërtet shumë të këndshme gjithmonë. Pas pak, mos u largoni.